Qëllimi i këtij takimi është fillimi një bashkëpunimi midis Fakultetit të Biznesit dhe Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare në kuadër të edukimit financiar dhe transmetimit të dijeve mbi aktivitetin dhe mbikëqyrjen e tregut financiar përmes mosimdhënies dhe kërkimit shkencor. Në kuadër të bashkëpunimit me institucione të ndryshme publike dhe jo publike, që Fakulteti i Biznesit ka realizuar dhe realizon në këtë periudhë kohë, në këtë fillim të vitit akademik, mbas një pune të madhe dhe mbas një dëshire dhe vullnetit madh si nga ana e Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare ashtu dhe nga ana e Fakultetit të Biznesit, sot më në fund ne kemi kënaqësinë të kemi mes nesh drejtorin ekzekutiv të Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare, zotin Ervin Koçi. Shumë faleminderit për pjesëmarrjen tuaj në këtë aktivitet të rëndësishëm. Aktivitet ky i cili konsiston në bashkëpunimin mes dy institucioneve tona në kuadër të edukimit financiar që brezi i ri duhet të ketë në lidhje me aktivitetin financiar që zhvillohet në vendin tonë. Eksperienca ka treguar se konsumatorët e institucioneve të edukimit financiar tonë kanë marrë të sigurt rritje të cilat nuk ka kuptuar. Përmendni piramidat shqiptare dhe një gjë të shtatë dhe shqiptare dhe gjeni shumë mirë që kam konvertuar dhe gjeni atë një kuaj të të jetë e gjithë vërë në mundi, apo shumë prej që dhe tarë një shmak një të smakis në të të në tërës që në të njënë si që është sot ka e të të në rëmë në qëta. Nësa një investitori në formuar, një konsumator që është konsumon për të financiare dhe që ka një një atushme, ka pësim të marë dhe njënë të drejta për të bërë pjesë e skemave financiare të sukseshme për të bërë një promotor i funksionimit dhe shërbimit efikas të tregjeve financiare. Duke pasur në mëndon dhe nësi autoritet tashma, përndësim që dukimi financiar ka në kodë të vëtës konsumatorit dhe investitorit, nësi autoritet të një aktorit në strategi të veçare që ka në fokus vetë në produkt objekte. Edukoj publiko shumë të rëzishtë të mëndë të avërën dhe atëm nga produkti financiare, jo produktive, po në të dukton interesat të tjera.